Pikrisht sa i takon atë çështje së 20 janarit, ndonse më herët Andrea Prendi ka qenë i dyshuar, i pandehur dhe madje edhe një vendim fajësie sa i takon nga në gjykatës Tiranës, sa i takon çështjes së 20 janarit, ditën e ndjeshme ai është ftuar nga prokurorët e SPAK të jap shpjegime, ka qëndruar në ambientet e prokurorisë përballë prokurorëve të posaçëm dhe agjentëve të Birosë Kombëtare të Hetimit për gati 3 orë me radhë, ku i është përgjigjur interesit dhe pyetjeve të tyre sa i takon veprimeve të kryera prej tij gjatë momenteve të ndodhjes së protestës dhunshme të 21 janarit, por vetë Zoti Prendi, me gjithë shpjegimet që ka dhënë apo qëndrimin që ka mbajtur brenda godinës së SPAK, jashtë saj nuk zgjodhi të mos ndaj asnjë detaj, por ta mbyllte shumë shkurtimisht deklaratën e tij, një deklaratë kërkuar me insistim në fakt nga gazetarët, duke pohuar se do të qëndronte dhe do të ishte në dispozicion të hetimit, të pyetej sa herë që do ta donte prokuroria e posaçme. Por siç e theksova, Andrea Prendi është një nga personat që është akuzuar direkt nga Raymond Danika dhe hetimi i rinisur dhe i regjistruar tashmë nga ana e strukturës posaçme e ka konsideruar me vlerë marrjen e dëshmisë së Andrea Prendit. E nënvizoj që në momentet e para të nisjes veprimeve hetimore konkrete për këtë hetim. Vetëm dy ditë më parë në prokurorinë e posaçme ishte Raymond Danika dhe Eveja Alex Nikos, po ashtu edhe xhaxhaji i tij Mark Nika, dy persona që më herët kanë depozituar kallëzimin për rihetimin e çështjes 20 janari dhe që kjo dosje të hetohej nga SPAK. Nga komunikimet që ne patëm dhe deklaratat që ata dhanë pas daljes nga godina e SPAK, pohuan që nuk ishin depozituar në strukturën e posaçme aty që ata e konsiderojnë si një provë kyçe dhe një provë me shumë rëndësi në hetimin e kësaj çështje nga ana e prokurorisë posaçme, një audio përgjim që sipas tyre pretendohet të dëgjohet zëri i Andrea Prendit, një audio përgjim i komunikimit të Gardës së Republikës gjatë zhvillimeve të protestës së 21 janarit dhe një komunikim që madje edhe është transkriptuar nga ana e gjykatës lartë në vendimarrjen që detyronte prokurorinë e posaçme të regjistronte një hetim për dosjen 21 janari, ku pretendohet se Andrea Prendi në cilësinë e drejtuesit të Gardës së Republikës si gjatë momenteve të protestës dhunshme ka dhënë urdhër për drejtvartësve të tij, oficerëve të Gardës së Republikës, ka dhënë urdhër për hapje zjarri apo për ndërprerjen e tij. Armand, edhe diçka të fundit, meqense është absolutisht akuzë politike dhe është përdorur përgjatë këtyre kohëve që pas rihapjes së dosjes së 21 janarit nga SPAK, meqense Ilir Meta nuk ka qenë as pak i kursyer në akuzat ndaj Lulzim Bashës, ministër të brendshëm në kohën e protestës së 20 janarit. Mund të kemi rrjedhimisht edhe personazhe të politikës së asaj kohe për efekt të rihapjes së dosjes që mund të thirren nga prokurorët e SPAK, pra mund të jetë Lulzim Basha nesër edhe dëshmitar në rastin e 21 janarit, edhe pse vet Basha e shmangi një përgjigje kur u pyet nga gazetarët javën e shkuar. Po, Denisa, e theksova më herët që Lulzim Basha është një nga personat e kallëzuar nga ana e Raymond Danikës në këtë hetim që ka nisur tashmë nga ana e strukturës posaçme, dhe po ashtu Lulzim Basha ka qenë ministër i brendshëm gjatë kohës kur ndodhi 21 janari dhe po ashtu i pranishëm ditën e ngjarjes në ambientet e kryeministrisë. Kështu që është në kufit e normales dhe të natyrshmes që Lulzim Basha do të jetë një nga personat që do të thirrë të zyrtarisht nga ana e prokurorisë posaçme. Nuk na është konfirmuar të paktën një datë se kur do të thirret Lulzim Basha, pra nëse kjo Lulzim Basha apo personazhe të tjerë të politikës përfshihet dhe ish kryeministrin e vendit Sali Berisha, që qëndron në masën e sigurisë arrest në shtëpi për llogaritë një hetimi tjetër të prokurorisë posaçme, por është e natyrshme që të paktën Zoti Berisha dhe Lulzim Basha të jenë pjesë e listës personave të cilët do të thirren nga prokuroria për të dhënë shpjegimet e tyre, pasi theksoi faktin se kalimi i dosjes nga pra i detyrimit të prokurorisë posaçme të regjistrojë një hetim për zbardhjen e ngjarjes 20 janari edhe nga në gjykatës lartë është pikrisht për shkak të dyshimeve se veprimet të palishme gjatë protestës së dhunshme të 20 janarit janë kryer nga funksionarë shtetëror të cilët janë kompetencë e hetimit në juridiksionin e prokurorisë posaçme. Pra ndonse deri në këtë moment e Denisa nuk ka ky hetim penal, është ende pa emra të regjistruar, emra të dyshuarish konkret, nuk përjashtohet
thirrja dhe mundësia e thirrjes së qoftë ish kryeministri Sali Berisha, por edhe të Lul Zimbashës, kjo për shkak të pozicionit që kanë pasur të kohës, për shkak se janë edhe të kallëzuar, por njëkohësisht edhe nëse SPAK e vlerëson me vlerë. Diferenca do të bëhet vetëm nëse SPAK do ta vlerësojë të shpejt, pra ditën kur ka dy personat do të thirren për dhënë deklarime, apo nëse do të vlerësojnë prokurorët që kanë në dorë hetimin e kësaj ngjarje, do të vlerësojnë që marrja e deklarimeve të tyre do të bëhet në një moment të dytë, pasi theksoj që mes personave që do të merren deklarime nga ana e prokurisë posaçme SPAK tani për llogaritë të këtij hetimi të ri të nisur nga kjo strukturë, do të jenë edhe oficerët e gardës së Republikës që kanë qenë pjesëmarrës në ngjarje, por njëkohësisht edhe ata të cilët kanë qenë më herët të pandehur në gjykatën e Tiranës në procesin e parë të dosjes 21 janari. Armand, falenderoj për gjitha detajet që na solle, për ato që i konsiderojmë sigurisht çështje të ditës. Bash do të ritakohemi pas orës 14 me shpresën që do të kemi edhe masa të reja të sigurisë për mjekët e dyshuar si të përfshirë në skandalin e onkologjikut. Faleminderit.